Përshëndetje, unë jam Imuza Shkodra. Këtë javë jam të rubrika Kësë gjithë të emisioni Mirash. Adelina Ismaili. Tajna kove të fundit edhe ka shpërthyti që shpejt, ka bo bum, Fifi si vokal është shumë e mirë, po unë kisha thonë tajna për suksesin që e ka arrit shpejt edhe është shumë e veçantë për momentin, më duket. A Fifi si vokal, normal që nështë taj kisha përgjithë Fifin, po tash në qëfar kuptimi si artiste përgjithësi për suksesin për momentin tajna. Të arsikleti. Dyjat. Për mu, Dafina. Shtirë. Se Sabria është kogjo legjende gjallë edhe kurse si vokalin pëlqen edhe Sinoni, së fëmëjmi të dëtë janë të mirë. Të dyjat nuk po të përgjigjna që të, se i kam të dyjat shumë shoqe të mira. Nuk më imi ndo, dyjat janë të mira dhe janë të mira, dyjat. Së më i tashun me thonë janën kër... Po mirë dhe, po tash unë pa më parasysh që lënë zjedhi, që ashtu kanë me morë dhe nuk du në më prek ato, se i ka mike, shumë të mira, më falë. Jënë të dyat shumë të mira, si ka vokali, si ka karjera, kanë arritë shumë edhe kënojnë mirë. Dyat i kam shumë shoqe, po nështëta Lori e kove të fundit ka qenë më aktive, pes zjedhi e Lorin. Meda në atërymin e vetë ka bo revolucion, edhe së da ditë është i sukses shumë, po pes gjithi Elitën 5, unë i kam shumë për zemër Elitën 5. Hajtë po thomë dhurata dorave që dhe inë sa është shumë e mirë, po po thomë dhurata kove të fundit u konë aktive dhe... Gjensila është shumë e mirë dhe Kida është shumë e mirë. Kove të fundit më ka Roma shpesh me po Kiden, po thamë Kiden. Janë vlaznisi më vete të hatëri, po thamë muzike. Ronela Ajati. Se vërëm i qëtë matë mirë i kë. Janë dy zhondret ndrysh. Ndrysh me ta shi genë si kretje të rrymë ka, gena ka tje të rrymë. Nuk mëj. Të dytë janë të mirë. Edhe i kam shumë mi qëtë mirë, nuk mëj. Dhe këtu dyjat janë sukseshme. Hajtë po thomë tuna, se di. Ledri. Me që ka Roma shpeshme, po getin, po thomë getin, po dhe unikatilje, dije që është shumë i mirë dhe... Pas po të eqë e ka njoft njerëzit, po më po thomë Geti se më ka Roma shpesh me po edhe e ka bo lek na i bojna, e ka bo tekstin, kështu që po thomë Geti.
Me asnjonin. Pse, kam shije tjera. Këto ishin zgjedhjet e mia, shpresoj që të mos është prejkë askush. Këta për në ashtin i vend si të letë, kështu që soj, kolegë, të doshur, krejtë këni më kuptu edhe ju kërë vini këtë pozitën të.